Me qenë se fillon edhe viti shkollor, tash i fëmijët tanë në Rom dihet që janë të varfër, edhe kjo pandemia na ka mbytur fare, gjithashtu dhe tërmeti na ka bërë. Ju keni pasur dëme nga tërmetja? Po. Keni pasur? Po, po, po. Po keni marrë ndonjë ndihmë? Jo, jo. Ndonjë bonus? Absolutisht jo, absolutisht jo. Kushtet ju i plotësoni kriteret? Absolutisht jo. Na kanë ardhur, më thon. Ndihma, ndihma kanë ardhur vetëm një herë nga, siç e di unë, edhe komiteti nga Kosova. Nga Kosova, po qeveria? Jo, jo, nga qeveria, jo, jo. Nga qeveria jo. Fare, asnjë bando me ushtrim. Kena pas mbështetje fare. Jo. Në komunitetin rom janë shumë njerëz që vojnë. Nuk kemi mbështetje nga bashkia absolutisht. Nga pushteti lokal një herë jemi të si kemi dyrë të hapur. Me ish kryetari Vangjur Shtako kena pas disa takime. Nuk na përfillte fare. Fare. Absolutisht. Inexistent. Gjithë këtë komunitet? Gjithë këtë komunitet. Sa familje jeni këtu, për afërsisht? Këtu ne jemi, dhe më thanë, jemi në 100 familje, po. 100 familje? Po. Është pjesë etnike ma e pa përvilegjua, ma e pa shkollua. Tashti, duhet një mbështetje, si idea, si formulë. Pasa, pjesa tjetër, kush janë ma urgente? Për shumë librat, ndima sociale. Po së në këna rëgjësur në asë një vend, në asë një vend. Unë jam 62 vjetë, së marë asë gjo nga shteti Shqipar, nga kryeminist, nga Edirama, asë gjo. Unë jam me fëmi paralizua në shtëpi, kam të djalit e kam gocën 12 vjeqe, e jam pa punë, pa asistencë, pa kraje sociale, pa një ndim nga shteti, asë gjo. Sa fëmi keni ju? Unë po bëjë veti 7 në shtëpi. Po, asë një ndim? Asë një ndim nuk kam nga shteti, asë për kraje sociale, asë i gjo. Po, fëmijët i ke në mos shkolle? Qunin e kam klas 8 të djalit. Po, a kanë mësuar, kanë pasur mësi? Qunin e, qunin, po, një. Jo, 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 vetëm. A ju ka arë një ndim? Asë i e, asë i e, asë i gjo. Po, tani që do filloj viti i shkollora, ka arë dikush? Asë një, asë një, s'karë. Mund duen asë librat. As shanta, as si gjo absolutisht. Po këto maska, as maska, as be as si gjo, as si gjo. Absolutisht. Jo, jo, nuk e di se si do shkoj. Nuk e di. Ne e na zhytë e mbytë në borgjë, se me qa do t'i laj unë, zotë i e merë veshtë. Borgjë ku? Në për dyqanet, në për dyqanet ushqime që mora për kalamajtë. Po ta shiseve se tjetëri do borgjin e vetë. 14 veta shpi, pa asistencë, pa si doj pune, as si gjo. Delë të kjo ka 4 fmi. 4 fmi ka kjo. Ja, shifi si ka. As si doj nime. Do i shkojt mledi kjo kanace që do maj fmit. 14 veta shpi, pa si doj nime. Gjithë bitë e bashkia me emër në datë, asë i doj nime, asë i doj, bukë me hangër nuk kam t'i japë fëmive. To janë shkollë në kopësh, me qa do i qoj? Zbath, laskuriq. Ti bëjmë thirje jo qeverisë të sot pa, sepse ju harrojeni që ajo do mendoj, ju kalon braktisur kaq vite, por e sigur do me thënë që ne do mundohemi të rikthejmë vëmendje ndaj komunitetit. Ju takon, asgjë nuk do bëjmë, vetëm do zbatojmë ligjet. Do zbatojmë programet që janë, ka qenë dekada e Romëve që ta e hoqën, por janë projekte, programe, fonde të dedikuara për komunitetin rom që vidhen, që zhduken, shkojnë në xhepat e tjetër kund dhe nuk vinë nuk vinë për mbështetjen tuaj. Nesër, kur jemi në qeveri, se do t'ju japim atë çka ju takon, që ju mos dridheni që po vjen një oligark që t'ju rrëmbejë tokën apo pronën, që t'ju nxjerrin në rrugë dhe s'keni ku strehoni fëmijët. Pra, ajo çka ne premtojmë sot është rikthimi i vëmendjes, është punësimi. Sepse tham ju kërkoni në mos, po kërkoni ato që ju kërkoni punoni. Jo, pra, që të paguani faturat e dritës, që të ushqeni fëmijët dhe të bëni një jetë të denjë. Është e drejtë kushtetuese, është e drejtë ligjore, nuk do ju japim në mos. Do rikthejmë vëmendjen dhe do ju riintegrojmë në shoqëri. Kjo qeveri nuk ja u siguron dot. Ajo vjedh parat me tendera sekret, parat që duhet vinin për ushqimin. Duhet vinim për shërbim shëndetësor, duhet vinim për arsimimin e fëmijëve. Pra, do vazhdojmë të jemi këtu me ju.